Prandaj qytetar të ndëruara media, me qenë se kushtetuta është e heshtur për mundësin e shtyrjes së zgjedhjeve dhe mundësia e vetme, si pas standardeve ndërkomtare, është që të arritet një pajtim mes partive në pushtet dhe atyre në opozit për një gjithë të tilë dhe ky konsensus për momentin mungon, data e zgjedhjeve mbetet ashtu si që ka qenë, me gjitha të, pra në munges të këti pajtimi, me gjitha të ftoj të gjitha subjektet politike, sidomos ato që nuk i kanë respektuar masat edhe deri tani, që ti respektojnë masat e vendosura nga institucionet përgjat ditëve në vijim, e deri me 17 tetor, kurse ne u dakorduam, së paku me shumicën dërmuese të partive politike, që në qofë se ka eskalim të gjendjes, ne do të ulemi sërish dhe do diskutoj me ta, në qofë se ka nevoj të rikonsiderohet qështja e datës së zgjedhjeve. Pra do ta shikojmë me kujdes situatën se si po zhvillohet dhe në këtë drejtim, në qofë se shohim që ka rritjet madhe të infekcioneve, situatë të rënduar, atëherë shumica dërmuese e partive nuk e përjashtuan mundësin që të ulemi edhe njëherë të diskutojmë potencialisht qështjën e datës së zgjedhjeve. Për momentin, mbetet data e njëjtë në munges të plotësimit të standardeve të cilat kërkojnë pajtim në mes të pushtetit dhe opozitës. Unë mendoj që është për keqardhje, për kjo është vendimi tyre dhe do të jenë këto parti të cilat do të bëjnë ose thirrje për t'i votuar dhe thirrje për të kërkuar mbështetje qytetare, prandaj edhe besoj që do të kërkoni nga ta sqarimet e nevojshme. Sot kam dëgjuar edhe argumente të arsyeshme nga disa prej partive, shumicën prej të cilave i falenderoj shumë për konstruktivitetin e treguar, dhe duat ju njoftoj që unë qysh në fillim të takimit, pra para se të deklaroheshin ata, i kam njoftuar që nuk do të ketë ndryshim të datës pa pajtim mes pushtetit dhe opozitës, dhe ky gjithnjë ka qenë qëndrimi im, pavarësisht propagandës e skenareve të ndërtuar nga njerës të caktuar, të cilët për fat të keq nuk i kanë kursyer as ofendimet më të ulëta, por duat ju them atyre që gardiane e demokracisë jam unë si presidente vendit dhe si përfaqësuese e popullit të Kosovës dhe do të vazhdoj të ndërtoj standard të dëgjimit të gjithve dhe standard të respektimit të mendimeve të gjithve para se të marrë secilin vendim.